Ekspertë të shëndetit publik i bëjnë thirrje mjekëve dhe prindërve të mos neglizhojnë dhimbjet e fytit në këtë periudhë tek fëmijët, pasi po qarkullon infeksioni i streptokokut. Në Europë ka vende ku ky infeksion ka shkaktuar epidemi, por nga ana tjetër, Silva Bino tërheq vëmendjen për të mos përdorur antibiotik të gjeneratës së fundit. Natyrisht që ka raste me infeksionin e streptokokut, nuk kemi epidemi, por duhet të jemi të kujdesshëm. Është ngjitës. Infeksionet streptokokësike janë ngjitëse. Prandaj trajtimi me antibiotik parandalon dhe transmetueshmërinë. Është e rëndësishme që në këto raste të merret kulturë nga fyti, që të identifikohet dhe mos përdorin antibiotik në tym dhe të përdorim antibiotik të thjeshtë, të cilët janë efikasë ndaj streptokokut. Simptomat e para të infeksionit të streptokokut nisin me dhimbje fyti, të cilat mund të ngatërrohen edhe me ato të virozave, por nëse lihet pa trajtuar, ky infeksion mund të krijoj probleme në zemër dhe në veshka. Mjekët e familjes apo mjekët pediatër nuk duhet të neglizhojnë dhimbjet e fytit, pasi në bot ka, në vëndet të ndryshme të Europës, ka një loj epidemie në lidhje me streptokokun. Dhe, naturisht, smundja streptokoksike është një smundje tepër e rëndësishme, pasi një angin e mos trajtuar mirë, krijon probleme dhe smundjet të tjera, të cilat shfaqen në dëmtime të zemrës dhe dëmtime të veshkave. Prindrit duhet të jenë të përgjegjshëm që në rastin kur identifikohet streptokok, të mos i dërgojnë fëmijët në çerdhe, kopësht apo shkollë, duke bërë të mundur përhapjen e këtij infeksioni.